kohë, si kurse edhe pat, ritmi i ndeshjes ishte i duhur, skuadra, sidomos në pjesën e dytë, sepse pjesa e parë patëm pak vështirësi, duke qenë se Dinamo luante me format 4-4-2, kishin pak vështirësi në daljen e sulmit. Po që gjithsesi në pjesën e dytë, çunat edhe në aspektin psikofizik kishin ngritjen më tepër. Skuadra më ngrit fizikisht, ishte më mirë. Kryam rastet tona. Tash këto pjesa e rezultatit nuk është primar në këto misore, po gjithsesi kjo fazë mbretore mbyllet me sukses, këto misore mbyllen pas në lloj dëmtimi në skuadër, çka është shumë e rëndësishme dhe shpresoj të jemi gati për kampionat. Po ka vetëm 3 ditë stërvitje me skuadrën dhe duke qenë se nuk është në kondicion të duhur fizik, do të presim ditën e vështirë. Përgjithsi, për skuadra gati, s'ka të kampionat. Patjetër, për derisa kemi ardhur direktu, do të thotë që gati jemi. Ka aplocime dik deri diku, që do të thotë do të na duhet një plotësues për rolin e bekimit, sepse ju e dini shumë mirë kampionati është i gjatë edhe në rastet kur shpresojmë mos mungoj, të jetë i shëndetshëm, të ketë shëndet plot, mos ketë dëmtime. Do na duhet një lojtar që ta dublojë ai rol, po përpiqem jashtëzakonisht shumë me drejtorin e presidentit për të pasur një lojtar cilësor të ai të ka rol. Po kemi shumë kontakte, por fillimisht unë kam thënë edhe në javët e para, së pari nëse do të nxjerrim emra, do t'i bëjmë dëm lojtarit, për post pjesës, pastaj edhe klubi. Nuk është profesionale që të nxjerrim emra. Deri në momentin pastaj që gjërat bëhen zyrtare, besoj do të vjeni dhe ju më vjeni pa të shumë. Po për një të shumë, në rrëzë, Me atë që pam sot, me atë që pam edhe në deshën me Dinamo, unë mendoj që dhe sot bërë në konkluzion që nuk është profili i duhur, sepse kampionati që shqiptar është shumë i vështirë, aty në duhet një lojtar që të bëj metra shumë, me thënë drejtën ai ka ardhur jashtë kondicionit të tij fizik, në na duhet një lojtar që të jetë pothuajse gati edhe besoj do të shikojmë, do të vendosim edhe me drejtorin nesër edhe do të... Që do të thotë që do të largohet? Do të thotë që do të flasë me drejtorin nesër edhe do të dalim një konkluzion, sepse nuk mund të marrë vetë në vendim me vetë. Do të mbidhemi me stafin, me trajnerët e tjerë për të vendosur se çfarë do të bëjmë drejtarin. Një emër që është në kuqja të kësaj për ju është Da Silva i Partizan, sa do ju shërbente ju si lojtarë? Ishtë lojtarë? Po... Shiko, unë di që ai ka një proces disiplinor të Partizanit. Da Silva ka qenë një lojtar dhe ka dhenë për Vllaznin, thënë dhe t'jemi korekt të kjo pjesë. A është profili duhur në momentin për Vllaznin, unë nuk e di, dhe për sa ko ai është një lojtar dhe vazhdo të jetë një lojtar i Partizanit, mua nuk më takon të them asnjë fjalë përveç se të kem respekt për atë që ka dhënë për fanelën e Vllaznisë dhe nuk mund të them asgjë më tepër. Mua më duhet të komentoj lojtarët e mi dhe jo lojtarët e Partizanit, sepse nuk është edhe profesionale që të jenë këto konfrontimet në distancë. Ti ishe vetë po një ekip kjo është. Po. Nuk e di sepse nuk e kam këtu. Po ta kisha në teren, do të thoja që mund të më shërbej. Profesor, një Dinamo në rritje, duke që të do tjetë një gara e fortë në kampionatin që njës javën e arshme? E vështirë është cilësi të skuadra Dinamos, po në kraun tjetër ju e patë shumë që edhe ne bëm gjëra tona, duhet të konkludojmë më tepër manovrën sulmuese, duhet të punojmë më tepër në atë drejtim, sepse javën e parë do të kemi Kuksin, edhe besoj sot në kampionat shqiptar nuk ka skuadra të vogla dhe të mëdhaja, gjitha din të mbrojnë, gjitha din të sulmuaj. Dhe në këtë këndvështrim them që do të bëjmë mirë edhe do të punojmë gjatë javës, sidomos të 30 metrat e fundit, ku kemi pak vështirësi, sepse se vetë patë edhe sa. Në pjesën e parë pati shumë hapësirë në mbrojtje. Pati një shtyllë nga Dinamos, një autogol që ansori dhe anërë në njërë të... Po edhe ne kishim dy shtylla, sikur se unë bëm edhe një penalti. Në rregull, po ka gjëra në lojë që ndodhin, edhe lihen hapësira, ka gabime, futbolli është lojë gabimesh.
besoj rregulluam sikur se thash në pjesën e dytë sepse nuk menaxhuam si duhet ato 20 minuta e para, para edhe nga formati që kishte kundërshtari, që luante me dy sulmues të deklaruar, kur të dy sulmuesit duhet të ndante Stojanović edhe Juric, patën pak vështirësi te kjo pjesë, por që pjesa tjetër për 60 minuta të tjera u menaxhua shumë mirë, e patë pjesën e dytë po shtynim shumë mirë përpara. Ajo që kam vjen mirë është që skuadra ka freskinë e dur, ka kondicionin fizik të dur, pra deri në minutën 90, edhe pse dhe themi që ky kampionat mund të shkojë deri në 100 minuta, sepse do të ketë shtesa dhe jemi mjaftuar nga grupet në federatë që mund të shtyhen, sepse duhet të kemi më tepër loj efektive. Edhe parë në këtë këndvështrim, skuadra ishte në kondicionin e dur dhe në lartësinë e dur fizik. Boshqako duhet të jetë goditë si penaltire në stafë? Jo, por duke qenë se Bekimi dhe Çeçmedev ishin jashtë, atëherë vendosëm që ta godasi Boshqako, nuk ka asgjë të keqe edhe pse e humbi, janë gjëra që ndodhin në futboll. Nuk ka gjë për të shqetësuar. Ishte thjesht një misore, një objektive në arritëm. Deri në këtë moment nuk kemi thamë asnjë lloj dëmtimi, kështu që presim një javë në parë të kampionatit. Nuk do të bëjmë